Korrupsioni ka ekzistuar që në kohët e lashta, ai gjendet në të gjitha nivelet e shoqërisë, si dhe në të gjithë sektorët. Korrupsioni përkufizohet si shpërdorimi pushtetit publik për përfitime vetjake. Në mjedisin, rrethana dhe gjendjen tonë të sotme, ose shoqërinë në të cilën ekzistojmë, ndeshemi me dukuri të tilla, të cilët janë të papranueshme, pasoja të pallogaritshme për të ardhmen. Kohët e fundit fjala korrupsion, edhe pse një nocion i lashtë, është bërë term i kohës. Për të flitet kudo duke e cilësuar si një problem që ka për masat e një fatkeqësie ekonomiko-sociale në çdo vend të botës. Korrupsioni sot shfaqet hapur në shumë sektor, përfshirë këtu edhe administratën publike. Një rol vendimtar në reduktimin e korrupsionit luajnë organet ligjore të drejtësisë, të cilat në çdo moment duhet të gjykojnë me transparencë veprimet dhe sjelljet e çdo individi që shpërdoron besimin dhe detyrën që i është dhënë. Media është sektori tjetër që luan një rol të rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit, sepse shërben për të rritur ndjeshmërit lidhur me rrezikshmërinë që ka ky fenomen, si dhe për të orientuar qytetarët për të mbrojtur nga mënyrat e ndryshme të abuzimit. Unë jam me dy specialistë të dy fushave të ndryshme, me psikologen Dorina Çela dhe me avokat Edmond Petraj. Nuk e di tani se jemi në kohë të vështira, sistemi ynë gjyqësor është në reformim, e sipër dhe një ndër arsyet ka qenë edhe i lidhur me korrupsionin. Nga mund t'ja nisim, Dorina? Duket sikur është një plagë që nuk shqetëson vetëm shqiptarët, pa dyshim, por është më i theksuar në vendet në zhvillim. Duket sikur ka më shumë zona gri për të mundur për të abuzuar me detyrën ose me fuqin, me pushtetin, në ato vende ku gjërat janë më pak të qarta edhe më pak të konformuara, të konsoliduara. Si është në krahasim për shembull me Evropën e Veriut, ku edhe statistikisht regjistrohen shifrat ulta? Shumë tolta. Unë do të njësja në fakt në formën më të lashtë, le të themi, të korupcionit, që është ajo e manipulimit. Do të thotë që ne që në femirin e hershme, mundohemi që të manipulojmë në mënyra nga më të ndryshme. Dhe ashtu si kur se fëmijët manipulojmë prindrit për të arritur deri në gjërat që duan, qëllimet e tyre, absolutisht, kjo është, le të themi, forma e parë. Është ajo e qara pa lot, për shembull. Po. Pikërisht për këtë po flisja. Dhe më pas, me sa duket, kjo na duket si një zgjidhje, duke marrë shembull, sepse apo modele të gatshme, ne shikojmë që kudo që shkojmë për të marrë një shërbim, ne na duhet patjetër që të edhe aty ku është falas, ne na duhet patjetër që të japim diçka që ta marrim ose ta marrim më shpejt, ose nuk kemi besimin që ai shërbim që po marrim është i duhur dhe cilësor, dhe kështu na duket sikur me anë të kësaj mënyre ne mund të përfitojmë ato gjëra që duam. Dhe do të thoja që pse në Shqipëri më shumë apo pse në vendet në zhvillim më shumë, sepse pastaj kjo i përket edhe pak politikave, po edhe mundësisë që është krijuar këtu. Kështu që avokat Petra e ka ardhur me një dosje kaq të shëndosh, voluminoze. E shëndetshme jo, po e shëndosh është. E shëndetshme është me statistika. Po çfarë keni nxjerr atë? Shiko, në përgjithësi unë erdha i përgatitur për emisionin njërë, që mos ishte i përgatitur, se si pavarësi se ne e përjetojmë gjithdo ditë të pjesën e problematikës më të madhe dhe së mundin që ka kapur vëndet e pashvilluara, si do mos, por kjo nuk vjenë sepse... Ka një kulturë më... është kultura një populli i cili nuk ka një orit e dura juridike, nuk e njeh pozicionin e vet në një shoqëri dhe se padurimësia e tij sjell që ta stimulojë korrupsionin. Pra është janë vetë njerëzit këtu që stimulojnë korrupsionin. Kjo është evidente dhe është 100% e vërtetë. Pra dhe, po thoni që lind nga poshtë. Patjetër, janë stimuluesit janë vetë njerëzit që i stimulojnë këto, sepse institucioni i cili jep një shërbim e ka të sankcionuar që duhet t'japi këtë shërbim dhe se njerëzit janë të gjithë të barabartë për balat i shërbimi. Por, edhe vetë strukturat e brëndshme janë i stimulojnë pengesën brënda me qëllim që t'ja bëjnë të mundur atia që padurimësin të aji t'a kthej në vlerë monetare, me t'japi para.
Por kjo vjen edhe nga një, shiko, ka një thënie të dikujt, një njeriu shumë të madh, i cili ka thënë vendet e zhvilluara kanë një qeverisje të mirë, kanë një politikë të mirë, kanë një qytetari të mirë, kur fjala e lirë ekziston. Në Shqipëri ekziston fjala e lirë, por ekziston paradh. Dhe institucioni nuk të dëgjon. Kështu që them se kjo sëmundje do vazhdojë edhe për pak kohë. Mendoj, derisa institucionet eficiencë të drejtësisë të jenë okay me çdo denoncim apo rast. Pastaj kemi edhe momentin që qytetarët nuk denoncojnë një nën punës, një policë të rrugës, apo të gjitha shërbime. Ata duhet të denoncojnë të gjitha pakënaqësitë që kanë për atë. Po kur denoncohen dhe nuk ndodhet asgjë? Po pikërisht për këtu është kjo situata tani, të cilët këta nuk kanë vlerat e duhura dhe njohuritë juridike, të cilët nuk dinë se si ndiqet kjo punë. Fillon që nga vota kjo. Njerëzit, ndryshimin e fillojnë që nga vota. Nëse nuk je i lirë ditën e votimit, ka mbaruar një gjithë historia. 4 vjet do jesh peng i asaj çfarë ke dhënë atë ditë. Drina, je dakord me pjesën që nuk është çështje kulturore? Jo, mendoj që është çështje kulturore, si... se ne marrim modele, do të thotë, kjo gjë sikur të na është rreshëguar pak a shumë. Pra ne kemi marrë modele të gatshme, ne kemi parë që kështu zgjidhet. Kemi parë një zgjidhje imediate, shumë të shpejtë. Në gjuhën popullore ne i them të mbaron punë. Kështu që prandaj ndoshta duke parë që kjo ka funksionuar dhe funksionon, neve na duket zgjidhja më e shpejtë. Pra është bërë pjesë e kulturës tonë të zgjidhim jemi ne stimulantë të cilët e çojmë drejt këtij problematike. Në mendoj që jemi të dy palët, edhe strukturat, edhe individi, se përsa ko korupcioni merë dhe jep... Do të tregoj vetëm një rast se ku ka arritur me fjerë kjo pjesa e... Nuk e di nëse do të dalë që këtë pjesa e pronave, se që farë ndodh me pronat. Në Shqipëri është ngritur një struktur e mirë fillt kriminale me pronat. Po kur them e mirë fillt, e mirë fillt. Unë kam... Ku e bazoni... Po sepse unë e bazoj që të personi cili kanë nxjerrë letrat në arkiva e shtetit, ka një pronë, ka trashëguar një pronë, ka bërë aplikimin në AKP, në ATP, të trajtimit të pronave, dosjet atje nuk lihen në arrest, derisa vjen ai tjetri paradë dhe regjistrohen për para që kanë mbi vendosje, letrat që merren nga arkiva janë të tëra të manipuluara, sepse një letër falso atje futet dhe pasaj merë vlerën ligjore, sigur ka dënë në arkiva, punësojnë njërës, apo sa fati, paguen njërës për të futur në punë nga vetë këto grupe të mirëfilta kriminale, që heqin dokumentacionin të cilin ja lënë të mangët pronarit real. Ka me mira raste që prona nuk ka vajtur të i zoti, në qofë se do të ishit brenda këtyre rasteve të paktën të cilët ka mund, ju do të lemeriseshit edhe do të shikonit se si mafia e bregdetit ka arritur të glabëroj 80% të teritorit. Janë të gjithë me letra falso, të gjithë me letra të stimuluara nga institucionet tona të cilat janë pjesë e grupeve. Kemi në krimet e rënda sot, kemi rastet ku institucionet shqiptare që nga arkiva shtetit, kryetar bashkish, gjyqtar, shumë të tjerë, janë në hetim nga krimet e rënda. Nuk e di se si do vazhdoj kjo situatë, është me të vërtet ishtë një situatë e pa preceden, dhe që farë ndodhë, këtu blijet gjithshka. Në Shqipëri blijet gjithshka. Ka një vlerë. Për ta kaluar pak edhe në nivel këshu Më social, jo, shpesher ndodhë që edhe mbasi na është kryer një shërbim, ndjehemi si në detyrë të shpërblejmë personin që paraprakisht nuk i kemi shpërblyer, ose nuk i kemi dhënë atë rishfetin për ta korruptuar ose ku dion. Me çfarë lidhet kjo psikologjikisht? Përse ndjehemi në borxh ndaj dikujt që thjesht ka kryer detyrën e vetë institucionale, etj. Është e njëjta mendësi. Pra nëse ne marrim një shërbim, ne duhet të paguajmë për shërbimin. Nuk në akoma tek ne, nuk është rënjosur pikërisht ajo që edhe avokati tha, që ne
kemi të drejtë të marrim falas të gjitha ato shërbime të cilat na ofrojnë. Ne nuk e dimë madje. Unë mendoj që ka shumë njerëz që ende sot nuk e dinë. Kemi prindër që vinë dhe nuk e dinë ende se ku janë institucionet dhe se ku duhet të drejtohen për të marrë një shërbim falas, nëse ju duhet për fëmijët e tyre. Apo kemi njerëz me probleme nga më të ndryshme të cilat ende nuk i njohin institucionet. Pra nuk e dinë kush janë, ku duhet marrin shërbimin dhe nëse është falas apo jo. Dhe kudo që shkojmë na është bërë e udhës që të shpërblejmë personin që na ndihmon. Prandaj është një mendësi e krijuar kështu që herët, edhe është e mësuar në mënyrë imediate tek individi. Nëse... Pra nuk ka ngelur në atë nivelin e manipulimit që themi ne fëmijënor, por përkundrazi më pas perfeksionohet derisa arrin këtu ku ne jemi sot, ku për çdo shërbim, edhe kur ajo është falas, ne na duhet që të kemi dhe ndoshta droje që mund të rikthehemi dhe mos të gjejmë gatishmërin pastaj nëse nuk mund mos marrim shërbimin. Më shumë njerëzit kanë frikën apo individët kanë frikën që nuk do të marrin shërbim cilësor. Mm-hmm. Po nëse do të kishim avokat një urim më të mirë të çështjeve ligjore, të ligjit për qytetarët, për qytetarët. Edukatën qytetare, po, edukata qytetare ka mangësira, po ta shikosh në nivelin arsimor, kjo fillon që në 8 vjeçare. Edukata libra të cilët duhet të jenë aty janë shumë të domosdoshëm. Për shembull, një praktik ligjore për shembull. Aty duhet ta ketë. Dikur ka pasion edukata morale dhe shtëpiake. Morali qytetar nuk e di kanë pasion, ekzistuar dikur. Sot nuk ekzistojnë më. Sot çuditërisht po prodhohen analfabet. Po prodhohen njerëz të cilët me të vërtetë nuk njohin ligjin dhe çfarë pritet një shoqëri e cila nuk njeh ligjin. Ai ka detyrë, institucioni ka detyrë, por ata dhe të stimulojnë vetë, duhet ta dish. Tani të gjitha shërbimet janë vënë. Unë jam vetë avokat dhe për klientët e mi kam gjetur zgjidhje nëpërmjet një platforme qeveritare. Nuk gjej zgjidhje në institucionet nëpër bashkira apo ti. Si keni gjetur zgjidhjen? Sepse ka raste që një avokat nuk duhet ta orientoj klientin drejt një procesi gjyqësor i cili fillon kalvari dhe dihet si vazhdon. Po kam gjetur zgjidhje për ato problematika të cilët më ka trajtuar qytetari, kam gjetur zgjidhjen në një dy platformë, por i kam ndjekur rrugën ligjore të durën. Cili është sektori më i prekur nga korrupsioni në Shqipëri? Ktu gjithçka është e prekur. Ktu nuk ka qeliz që nuk ekziston. Ktu të stimulojnë vetë dhe dikur ekziston dhe një karamele, si ato nënat e dikurshme, sot pa tjetër, edhe ku të bërë një gjilpërë, duhet jepsh 2000 lek. Ose ku të bërë një serum, për gjithë e hasim këtë, jemi ne ata shkaktarët që bëjmë indiferencën, por, njëse si, kjo nuk përbën. Ka dhe raste të merë, që flitet me shifra maramëndës. Dhe kjo gjë që po ndodhë, po e vojmë neve. Ajo pjesë, prandaj e lida me votën, që atë ditë që shqiptarët mendojnë se janë të lirë, atë ditë janë të robëruar. Vota tyre ka pesh, atë ditë ata nuk e pasqyrojnë realisht, blihet normalisht, kështu që çfarë do presësh për 4 vit. Ajo strukturë nuk do të shërbejë, sepse ai është i paaftit ka marrë votën. Dhe ti nuk ke një zë real që të godasësh atë pjesë. Kështu që mendoj që nuk mund të themi se mund ta gjejmë shpresën se shiko, shiko, sot, prandaj të thash, çdo qytetar ka nevojë për një dentist dhe një avokat. Është tërë botën kjo, po nuk e di në Shqipëri, s'ka nevojë as për avokat, as për dentist. Sepse janë gjithë log. Këtu po të hysh në një bisedë, për shkak po të shikosh në rrjetet sociale. Ai është specialist të fushës. Jemi gjithë log në fjalë dhe problemi është që nuk mund të thuhet vetëm sistemi drejtësisë. Nuk mund të themi vetëm aty. Megjithatë, reforma në drejtësi duket sikur do na ka dhënë një shpresë. Ai është një proces, ai është një proces i dozgjasi. Unë edhe dikur e kam shprehur në një takim për shumë të pakën kur u bë votimi, që ky është një proces i do të vazhdojë gjatë. Do të kemi update-in e këtyre çdo zgjidhje dhe jo do dalin persona, do dalin profesionistë të ri. Kështu që situata nuk është se mbaron këtu. Problemi është tek neve, është tek qytetarët. Nëse qytetari nuk e kupton që ai që punon në një institucion shtetërore ka për detyrë të shërbejë, nuk vazhdohet më gjatë. Edhe ta denoncoj, sot ke pa fund numra emergjence, të cilët mund të ke pa fund. Pse duhet të detyroj ai tatimeve që vetë aty? Denoncoj.
Pse mos ta denoncosh? Apo ai që të prish shqetësim publike? Pse se denoncon? Të vinë turp? Pse e ke gjiton? Pa i të prish shqetësim tyje. Esh bërë trapani në Shqipëri, nuk durohet. Apo jo? Ja? Në trapani të rokot, gjion, mi fjere, në ratë dy mendatës. Por, se e thamë për humor, por ideja është që Shqipëria jonë është shumë e infektuar përsa i përket gatishmërisë për të qenë për të qenë në rregull me veten dhe me vendin ku. Kështu që dhe statistika të cilat kemi në Shqipëri janë të merr, më fjalë. Ktu sa vinë ulet, herë ulen, herë ngrihen, tani ka filluar një formë re. Mos ti flasim statistikat. Unë do doja ndoshta një mesazh si psikologe, meqense mund të mbrish deri në skutat më të errta të mendjes së një njeriu. Çfarë duhet ndryshojmë në brenda vetes? Ne duhet ndryshojmë për ta pasuar edhe pak bisedën që la avokati, do atë ndonjëherë ne dhe e pasojmë përgjegjësinë tek personi tjetër. Pra, kur nuk denoncojmë, ne themi pse ta bëj unë, ta bëj dikush tjetër. Kështu që është e mira që secili për ne të marrë përsipër përgjegjësinë qytetare, morale dhe të reagojë. Të reagojë drejt padrejtësive. Dhe të informohet. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi, nuk mundëm t'i shqyrtonim të gjitha shifrat, po e thatë vetë që janë shumë, kështu që letë mos t'i hymë në thelbë, avokat. Faleminderit edhe njerë. Është momenti që unë t'a kaloj linjen për Zhakun, e cila është gati, bashkë me këtuarit e saj, për të vazhduar me Mëngjes Shqipëri deri në orën 10.